apo DK-ja dhe LDK-ja nëse do ta përkranin ose jo, nëse është momenti dur për zimin e qeverisë, cili është opinioni juaj? Po, nuk ne ka ardhur asgjë zyrtarisht nga ajo që po thuhet në media, as nga Alianca Pranoinë e Kosovës, nuk kemi asgjë. Realisht, nëse shiqoni numrat e partive opozitare, nuk kemi numrat mjaftueshëm. Dhe unë personalisht, kur atë vetoja, nuk do të vetoja rëzimin e qeverisë, nëse kërëzimi i qeverisë varet nga votat e listës serbe. Pra jo nuk e votoni nëse votat janë nga lista serbe? Unë personalisht jo, në asnjë moment, absolutisht nuk do të vetoj nëse fati qeverisë varet nga votat e listës serbe. Por pavarësisht pra mungesës e numrave, mendoni që ka format tjera dhe a do duhet realisht rëzimi qeverisë në këtë rast, në base edhe dorheqja, shkarkimin ndonjë formë tjetër? Po, në mendoj që kjo qeveri do të shkojë shumë shpejt. Ju keni me pa vetë që kryeministri Kurti është ai që do të rrëzojë qeverinë e tij, për shkak të mos pasjes një lloj guximi për të udhëhequr qeverinë, ai është duke bërë gabimet e mjaftueshme. Ne në ditën e ejte në seancën e parë do të kemi edhe ligjin mbi zgjedhjet qendrore, tash projekt ligjit do të shqiptohet në kuvend dhe kjo nuk është rastësisht. Unë mendoj që realisht kjo qeveri është dashur më të shkojë shpe, mirë për tani një pjekur të gjitha kushtet për shkak të dështimeve të një pasjeshme të zotit Kurti që vendet të shkojnë në zgjedhje. Pra thonë që ligji për zgjedhjet pikrisht lidhet me këtë se së shpejti mund të kemi zgjedhje për shkak për t'ju mësuar bashkëqytetarëve votim nëpër ambasada. Po nuk është ajo. Unë mendoj që ne kemi projekt ligje të cilët janë duke pritur qysh nga tetore në ndër vitet kaluar e që s'po arrim të shqyrtojmë në seancat e Kuvendit të Kosovës, ndërsa tani e kemi një projekt ligje për zgjedhjet i cili para një muaji nëse nuk ka bëj ka kaluar prej ati grupit punumës realisht që është projekt dhe ka kaluar në qeveri dhe shumë shpejt po vije në kuvend dhe kjo është pak për mua pak e qëtjeshme, si dhe që tjetë prapë mendoj që vendit duhet shkojnë zgjedhje sa më shpejt që është e mundur, për shkak që është duke, se thotë popullit duke quar poshtë Kosovën me mënyrën se si po qeverisë Zoti Kurti. Por shpesh janë përmendur këto shumë shpejt themi, por nuk është që ka ndodhur, ishin përmendur edhe pranverë aktiviti, edhe vjeshtë a vitit kaluar, mund jetë kjo vjeshtë e vitit tani, pra shpesh përndohet këtu, por po. Është fakt që është spakut është përfolur në për portale, në për debate, në për televizione, mirë po kur gjendja më keq në këtë vend nuk ka qenë, dhe tash ushtua dhe kjo çështja e sigurisë në pjesën veriore të vendit, sanksionet nga partnerët tanë, nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, pozita e Kosovës e dëmtuar skajshmërisë në bisedime tash sigurisht do të vazhdoj në Bruxelles, dhe si kur e kam fitu për shtypen që të dy, edhe kryeministri Kurti edhe presidenti i Serbisë nuk dëshirojnë që kjo marrëveshje arrite në Bruxelles dhe aneksin e hoqë që të zbatohet, pra ndonë mendoj që realisht vendi të shkojnë në zgjedhje sa më shpejt që është e mundur, për shkak se Kosova ka nevojë që të ecë përpara, dhe me këtë qeveri, me këta njerëz që po udhëheqin, mendoj që ne shkojmë vetëm ka regres e kur farë progresin nuk kemë të bëndë. Mirë, faleminderit shumë, zotë Qalaj, për gatishmërinë për të realizuar këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe për të marrë këto vlerësime.